këtë dhe prej publicitetit me një tëftuar, të rralë kishëm tëftuarin nga partia demokratike për arsyen e thjesht në rapit sa spjegime për këtë që ndodhi sot. Sepse shkun dhe në blokun rrugë, një orë, nga një muet e të ndumet, gjitha rrugë të blokume, njërëzit të blokun, pse? Po i blokun këto rrugët që të zhblokohet një gjë më e madhe, që zhblokohet Shqipëria nga kjo që e ka blokuar prej 4 vitesh. Nga qeverisja e paft, nga një qeverisje mafioze, nga një qeverisje që ka këthyrë drogën në industri, nga një qeverisje që e ka diskredituar Shqipërinë e ndërkombëtare, nga një qeverisje që Shqipëria nuk ka qenë në njerë në pikë më të zezë se këto 4 vite. Pra për të zhblokuar të madhen, kemi blokuar sot 60 minuta rrugët akset kryesore. Po, dhe nuk mendon se do të ketë reagim popull se keni pengu diken me shku me ble buke, diken me shku në një ambulancë për shemë, a është bloku në zjarë fikse, se mund të ketë ra zjarë gjitha nej sot. Mund të keni bloku. Në fakt, kjo që ka ndodhur sot në gjithë Shqipërinë, duhet thënë që është një mënyrë e retë protestuarit, jo frekuente në Shqipëri, në këto 27 vite, por është një mënyrë shumë frekuente në për Evropë. Kudo, në Greqi, në Paris, në Romë, protestojnë fermerë, protestojnë trenistë, gjithë Evropa që jetruar protestojnë në këtë formë. Këtu ishte një provë, një sprovë e parë, në këtë dimension edhe në këtë format. Dhe sinqerisht, unë po flasë fare hapur, sinqerisht, ne ishim patjetër vendosur të realizonim këtë përshkallëzim protestës, por po ta them fare hapur që një merak se cili nga ne brenda vetes e kishte. Sepse vërtet ne do protesta i referoj qeverisë, por sigurisht nga kjo forme mos bindjes civile, sepse kjo është në shkallën e partë e mos bindjes civile, pa tjetër që mundësia ishte që njerëzit që ishin blokuar në trafik, që ishin i pumun të revoltoheshin, në fakt ka patur, dhe jam kujdesur që ta marrë këtë informacion në gjitha shtabet që organizuan, ka patur një mirë kuptim jashtëzakonshëm nga qytetarët. Edhe unë po të isha një orë i blokuar në trafik në mes të vapës, edhe unë, po të jemë eksponent, apo organizator, do kisha shfryrë. Edhe unë base do kisha unë përdurimin. Por jemi jashtë zakonisht, pa tjetër mirë njohës atyre që organizuan blokimin, por sinqerisht shumë mirë njohës atyre njerëzve që duruan, që mirë kuptuan, dhe që ta garantojnë ambështetjen edhe pse u detyruan të prisnin. Kishit blokuar dhe lusht jemi, ore, pra. Po, është blokuar kudo Shqipëria. Jo, është blokuar kudo. Arteria e lëvizjes transportit në gjithë Shqipërinë, nga veriu në jug, është në shtrirë në jug. Ku keni bloku tjetër në jug, përvesen Elbasan e Lushnje? Elbasan e Lushnje ka patur diku nga Korça kam përshtypjen, por nuk jam i sakt në emocione. Pra, arteriet kryesore të lëvizjes janë blokuar, pra Shqipëria për një orë është ndalur. Po mjë, sa ko keni në qadër? Në qadër, sot është dita e 60 e... 6-7-8 ditë në qadrë. Me siguri absolute, qadra që keni vendosë në bulevard nuk duhet jetë qadrë kineze, se do ishte prishtë dhe e të ashti. Që që në thoni dhe e për informacion qadrë e të ashti. Ku e keni marrë qadrë, qëfar loj prodhimit? Se qadrat kineze e ke parasysh i qinë hapa lërë dyqanit edhe prishtën. Êshtë e sigur qadrë prodhuar në përëndim. Ashtë qatër përëndimore, e? Përëndimi. Jo kinezë. Nuk përdorim të nga lindja, kemi mardhënje të vështirë pak me lindja. Kemi mardhënje të vështirë me lindja, e? Kështu që i besojmë shumë këtë përëndimi. Me sa di unë është një ndim nga njerës kontributorët për tisë demokratike, asë sepse është hapër këtë debat ku i marrin që paguen, asë një kostë nuk ka, është një ndim që falenderojmë i mirënjohës njerëzve cilët kanë bashkuar dhe ndimojnë në këtë mënyrë kauzën e partizanëve. Po nuk përna e vendin e prodhimit, vendin. Në të drejten, më kapi propagativë, do pyes dhe në rrasë e një interesuar e gjejmë, po se di nësë është vendin për t'i bërë reklam, po di që është e prodhuar në përëndim, kjo është sigur. Mirë, dakord, qadra që në ka e prodhuar në përëndim, po ata që vinë qadrë, njerëzit që vinë. A janë të njajtët njerëz që vinë me turne, apo janë njerëz të ndryshën? Jo, nuk ka lidhe me turne. Me turne, po, bëhet një lojnë bikqyrje qadrës. Nga deputet, nga drejtus politik, të partizë demokratike. Të të nërpres. Po.
deputet. Pse disa deputet nuk i shohim aty çadre? Këtë do të me marë Cecilin dhe me pyt. Një për një. Si ka unësi, dhe më thonë. Pse se ju e përkallëm diku ku ju dhëmë pak, dhe më thonë. Pse disa deputet nuk vinë çadre? Kani dhëtë me marë një nga një, për te se ke, janë bakë. Mos ndjejnë do një. Një nga një edhe i pyt. Ndjejnë do një gjë kështu që. Dhe më thonë. A do ketë... Ku ndi që ndje vetë, va? Që ndje vetë? Që ndje vetë? Unë vetë ndje... Unë vetë ndje që gjithë ditë që jam, apo kalojnë qadër, është momenti mirë për të qenë bashkë me njerëzit, në basë edhe për të lidhur apo njohur më fort me ta. Thash, ne e administrojmë kuptimin e mbikëqyrim, sepse ka nevojë edhe për mbikëqyrë, edhe për ta ruajtur në fundit. E kur të mbaroi kjo puna? Kurse njerëzit që vinë pa turne, vinë... Kur të mbaroi kjo puna çadres? Tashti, këtu jam kurioz dhe më intereson kjo. Jam kurioz, jam edhe interesuar, dhe më thonë. Mund tjetë edhe ndonjë nga teleshikuesit, vëllezër e motra, shikoni se këtu ka shanse për biznes. Kur të mbyllet çadra, atë çadrën do e shisni, a do e runi për muzeve? Nuk e di, besoj... Se qofë se e shisni me të mirë si të përdorun, dikush ja shef hajrin e këthe në lokal. Nuk e di, personat që na e kanë bërë atë ndihmë, atë donacion, po? Nuk e di se çfarë do të bëjnë me të. A pse do e marrin atë? Po të ishte për mua, po mund të ripërdoret, nuk e di, nuk e kam hyrë. Po të ishte për mua, jo çfarë do të ngelet, pavarësisht fizikisht apo jo, do të ngelet gjatë memorien e historisë politike të këtij vendi, sepse është një çadër që do të sjellë një ndryshim shumë të madh. Qytetarët shqiptar ku mund të informohen për punën e çadrës, sipas të marrojnë, ja këtë arrit qëllimit. Ta kena rrisë shqiptar qëllimit të ashti. O, a ne o këtej, disi do zhjithë dhe i problem. Por, ata që dojnë me përfitu ekonomikisht, ku duhet interesohet për qatërë? Nuk e di se ka ne përfitin madhë ekonomik, por unë shpresoj që nevoja për të përdoru qatërë dhe tila, për situatat tila të mos ketë më në Shqipëri. Dhe unë besoj që suksesin i madhë i qatërës ka përqenë që qatërë dhe tila të mos ketë nevoj të përdorin më. Sepse nuk ka nevoj Shqipëria, nuk duhet ketë nevoj Shqipëria, nuk ishte nevoj, këtë shkojnë këto situata ekstreme për të siel ndryshime. E di pëse përqesh, përqesh e ka dojtë e vojë këtu të ashti, se janë barazim një me një, i e dhe muri pësëja, të ashti e vojë këta një me një, të ashti e në barazim, a lam, një qatër, ata i qatër. Ajo ishte pak ndryshe, ajo ishte pak më ndryshe se qatër. Po se kishte edhe krevata. Qas kishte, po ndryshe. Qas kishte, qak ishte, me tregoj e qak ishte. Po unë e kam parë, jam nga njerëzit që për një rrethant caktuar e kam parë, kam paritur ta shohë, qa kishte ta ndjek, sepse ata që kanë qenë qadrë nuk e din, dase qadrës, nuk e din, se qadrë monitoroj nga miqë të partnerët, dhe, më po e thajmë të dhe ty këtë, kam rastisu në një situatë t'il ku njerëzit e dinin se qarë ndodhë të në qadrë, sa pizza hajshin, qarë menu e ishte. Ku hajshin, gref turis? O, ko kraj pizzave. Në fakt kam vure, qofse do një mera për e peshet, mos hyni në grefurije. Kush ashtë o besë bën nga bime hynë në grefurije. Pa tjetër. Ja, shtatër. Po e lëmat historisë, sepse nuk ka në një, nuk është historisë. Pra, pizza ti morë me vesh, tjetër. Pra, është dalim shumë i madhë. Tjetër. Po tjerët nuk pëjthemi këra. Tjetër. Tjerët nuk pëjthemi këra. A, të me e thuje. Po, ljarën se s'pojnë. A, më da e thuje. Se fshati që duket nuk do kalavus në jarë. Fshati që duket nuk do kalzusor. I dhërë këtë rasë janë kalavus. Me gjithë atë. Po të qadra... Ideja është që ka një dalim shumë të madhë. Se qadra jonë është... Ka pizza dhe qadër të uj. Pizza ka dhe qadër të uj. Shumë falu një dio i të hajnë aty. Po, këtë unë në base, po, shtë kalojnë dhe kohë njerë, dhe është një për duhe lëndisur. Brezion, nuk i di, ma në mëndë kemi pas shkunë për stadiume, ka pasin një nërë zakonet më të mjerë për të kaluar kohë me fare dhe kohë. Kohë e dhe, sa të dhe, po, mushe dhe pak, mushe dhe pak. Por që përveç kësaj kam parë dhe kam perceptuar që ka një qasje cinike, ka shikë tyre njerëzve që janë nëjëherë fara, ose i përshmojnë se njerës të bërej, këtë që ka, aty janë njerës që vinë nga gjdo shtresë e shëqërisë, ka dhe njerës të varfër, ka dhe njerës që dreka e tyre mund tjetë një bërek,
ose ka njerëz që nuk kanë të hanë drekën, po vinë rinë atje, sepse ka që rëndë është varfëria. Aty njeh një Shqipëri tjetër, një Shqipëri që vjen nga Tropoja, nga Saranda, nga Korça, një Shqipëri që është ndryshe nga kjo Shqipëria e Rognerit, nga Shqipëria e Bllokut, nga Shqipëria e Godinës. Pra ju dëgjoni pra, dhe zërin aty një Shqipëri tjetër. Ju dëgjoni zërin e njerëzve nga krahina të ndryshme të Shqipërisë. Atëherë, sot ka patur një zë nga një krahinë e Shqipërisë. Nga Librazhdi, është një ndër krahinat e varfra të Shqipërisë. Një zë që thoshte që ju nuk e dini çka kërkoni. Ky ishte zëri i Tauland Ballës. Thoshte që ju nuk e dini çka kërkoni. A ka mundësi t'ia bëni qartë Taulantit dhe qytetarëve çfarë kërkoni, pse keni hyrë në çadër? Kurse ka marrë vesh të 67 ditë. Tani, përpjekja vështirë është ti e bësh ditur Taulantit kurse ka marrë vesh Taulantit. Po mund të ketë edhe një tjetër si Taulanti, do më e di. Taulanti se ka marrë vesh për 67 ditë. As jam të mundu me ja bë ta marrë vesh më 67 ditë se Taulantit. Po ka qenë zën, mo ka pas punë. Ja tash ti do më e di. Pse keni hyrë ju? Pse nuk e sqaroni Taulantin? Taulant kena hyrë për 1 2 3 4 dalote e treta në lokun tonë. Në rast se mesazhi i dedikohet vetëm Taulantit, Taulanti le të vdesi pa ditur se ignorant se nuk i prishpon askujt. Për të tjerët që nuk e dinë akoma të qartë pse keni hyrë dhe çka kërkojmë. Kërkojmë një gjë të thjesht, elementare, bazike, jetike për vendin, zgjedhje të lira dhe të ndershme. Shumë bukur. Partia Socialiste që është që ka ardhë pushtet me 1 milion shuplaka, ju a organizon zjedhje të lirat ndershme. Pse s'hyni ju me 18 qeshorë? Sepse Partia Socialiste, por Partia Socialiste në base e abuzojnë pak, por qeveria e Edi Ramës në ka dhënë disa prova të prekshme se jo nuk munden, por as nuk duen, dhe asë nuk synojnë të organizojnë zjedhje të lira të ndershme. Kjo janë kemi... këto prova? Prova të gjalla, prova të gjalla. Ja po të themu një prova të gjallë të fundit, që janë vetë dëshmitar vetë, por nuk është prova e parë, është e fundit që ne patëm, dhe që u bindëm e fundimisht se këta nuk kanë mëndje. Ti di unë kam qenë ndër pjesa e grupit politik, partizë dhe maritike, që morëm pjesë në zjedhje në Dibër. Okay? Në Dibër, njëzit e dinë se që ndodhi, Rilindja fitoi, kandidati i Rilindjes fitoi me 4000 vota diferencë. Po, ishte kandidat i mirë. Shikoj çfarë ndodhi. Ky kandidati sot është gati t'i japë dorëheqjen në shkretë, por nuk e lën. Pse? Nuk e lën se duhet të kthej borxh paratë që janë paguar për të bërë kandidat. Po kjo është histori tjetër. Si do t'i japë dorëheqjen? Do më dhën dorëheqjen, apo do të them këtu është lajmi orëve të fundit. Ka dëmtuar dy herë t'i japë dorëheqjen, sepse dhunohet edhe në kuptimin fizik nga ata që i blen votat për ta bërë kryetar bashkie. Gjendje tragjike. Ma është një burr socialist, po një njeri i ndershëm, punë vetë, ma nuk ishte lidhje. E njoh personalisht, e kam takuar personalisht, dhe absolutisht i nderuar dhe është i detyruar, po detyrohet t'i jap dorëheqje sepse dhunohet edhe në mënyrë fizike nga këta që ja blen votat. Dhe kjo është vërtet. Do t'ju jap un rastin se çfarë ndodhi. Po mundet me dhunu fizikisht një kryetar bashkie. Ata që ja blen votat, pra. Ata që ja blen votat. Ashtu ë? Ata që ja blen votat, po. Dhe çfarë ndodhi në Dibër? Në Dibër ndodhi që nuk ishte lidhje socialistët. Nuk ishte lidhje, ishte një fort lokal atje, një tip menaxheri lokal i të fortëve të edhe i këtyre industrive të kanabis, i cili me një background çuditshëm po të përsekutuar në kohën e komunizmit, i cili kishte rastisur gjatë qeverisjeve të Partisë Demokratike, kishte bërë burg ordiner për çështje, nuk e di çka kishte ndodhur. Kishte vuajtur një dënim. Në rastisë ishim në njëtin hotel, takoheshim se Dibra e vogël, Peshkopia e vogël. Dhe unë rastisë në një ditë një kafe me një mikun tim, një drejtuesit e një degët Partisë Demokratike, që në kohën e qeverisjes PD-s, ky miku im ishte drejtori i burgut, nuk e di çfarë burgu. Po. Burg. Burgun ku ky zotria, ku ky lordi i lokal, ky bosi lokal, kishte qenë duke bërë dënimin. Dhe ballafaqohen të dy përballë. Në ky miku im i thotë drejtori thotë në emër, po që unë s'po bëj emrin këtu se s'kemi të gjithë imunitet me këto historira, duhet shumë gardat na merret pastaj. I thot, ku je mërë ti? Thot, po s'ke trupi do t'i ndimon komunistët ti? Tekstualisht. Dhe ky që i kthej dhe i thot, një hap para zgjedhjeve. Ditës zgjedhje do t'imi. Dhe ky që i kthej thot, hajde në qikë të. Dhe takohen të dy, unë shkëputën, mërët një 50 metra, po i shifja me së. Basi ndahen, basi takohen bashk, vjen këj miku dhe më thot, më tha, tha më tha që mu mësë më thuaj se unë s'nimoj komunistët, se unë t'je di që unë kam histori antikomuniste njërën tjetër. Por këta më kanë bërë një ofertë, më kanë premtuar 50% të tenderave që do të realizoj bashkia e Dibrës, dhe 50% të emërimeve
dhe një kandidat në listën e deputetëve në zgjedhjet e ardhshme. Këta më kanë dhënë 50. Nga që pa mua tha Thoj Krashniku, ti thot palës tjetër. PD-ja më japi 40 ose minimumi dhe 30% dhe unë e nxjerr Partinë Socialiste forcë të tretë në Tipër. Sigurisht ky pazar nuk mund të pranohej dhe u refuzua, me këtë nuk e di vetëm unë, ky është e ditur tashmë dhe ata fituan zgjedhjet. Pra, imagjinoni se në çfarë niveli është katandisur proceset zgjedhore. Dhe çka kërkohet është në ky mekanizëm? Si të zgjidhni këtë problem? Ne duam që ky mekanizëm një herë mirë Shqipëri të ndërpritet. Si do e ndërpresësh? Ndërpritet duke hequr vullnetin politik që mban gjallë këtë industri dhe këtë korporat. Si, praktikisht, ja po zëm qeverin teknike që kërkon ju që s'keni drejtë sa e karë me vot, duhet iki me vot. Jo, me vot do ikej, për tjetër. Jo, pa, do ikej, se për të kështë qenë për pa vot, kështë e kohë, kështë e kohë, kështë e kohë. Ne kërkojmë një qeveri, e quajmë teknike, besimi. E quajmë besimi, e quajmë... Po mund të jetë konsensus, mund të gjetë një emër, nuk ka rëndësi. Logjika është një qeveri e pranuar nga të gjitha palët. Cila administrerë procesin zgjedhor. Shumë bukur, dhe si do zgjidhni këtë problemin e Librës, pra, zgjidhet në 50% zgjidhet në mënyrë automatike. Si. Sepse me largimin e Edi Ramës dhe njerëzve që Edi Rama administron këtë grup njerëzish, bie suporti politik për këta njerëz, se këta nuk janë trimore. Këta janë mbështetur nga një fuqi vullnet politik. Falë, nuk janë trima, po ama lekun thre din të lozin. Po pra, din të lozin. Po do të lozin prapë. Po nuk e lozin prapë, kur ka një qeveri, dhe kur qeveria e mëron në për polici, edhe në për organet që kanë detyrën të luftojnë krimin njerës, që nuk bëjnë kompromis me këtë industri. Dakor. Pra, vullneti politik është përcaktus. Jo, nuk e blendo, nuk e blendo, se këta nuk e njerës që i blendo në anonimitet. Pra, këta nuk e njërës që janë fantazme, këta e njërës me emra, mbi emra, numra logarish, kanale pastrimit parave, dijen morë gjitha, dijen të gjitha. Dhe dijen të i fusë është burë këta njërës gjitha. Absolutisht, këta njërës fshien nga faqe adheut për brënda një muaj, në rrasë e ka një vullnet politik, se janë njërës të identifikuar, ju vetëm nga ne, nga agjensit partnere, janë të identifikuar qëfar i mban në këmbë, i mban vullneti politik. Këta gangsterët që blenin votat, a e di që nuk janë gangster, more. Po a i vinte me shefin e policisë të qarkut, me 5 policë me uniformë, dhe ti shkoje të kundërshtoje, i thoje, shiko, qa po bëni po blenin votat, e thoshe mëse prek se është policia. Pra, e gjithë këtë aktivitet zhvillohet në mbikëqyrën e policisë shtetit. Ky është problemi madhor që ne kemi, dhe ky është problem që pan për nuk ndrua ky vullnet, pra, në qofë se këta njerës, dhe kërë e bëra korrigimin të në fillim i smet, e bëra shumë sinqerisht. Nuk akuzojmë Partinë Socialiste, mo. Ore, nuk është problemi PD kundër PS. Është problemi një grupi, grup njerëzish. Më këta janë një grup njerëzish, individësh, një rreth, që ishte ish ministri brëndshëm, që sot ka grupet tjera. Pra, është një grup njerëzish që menagjojnë këta aktivitet elektoral dhe kriminal, por edhe biznes, pëse janë miliona para. Pra, këtë gjë, një qeveri e palve, teknike, besimi, kompromisi, këtë mekanizëm e thyen një qeveri e gjitha palve. Kam i pyrje shumë të thjeshtë, ashtu, sepse teorikisht duket e letë, për nuk ashtu që letë, sepse praktikisht do ketë e para posë. Ja, po jo japë një mënyrë të blerjes votës që do bëhet të të meqeshorë, kur t'jen zjedhjet, kur t'jen zjedhjet. Të zamë. Me qenë se ju flisin sepse ka pa lek të kanabisit, do futën zjedhin. Një qeveri teknike nuk e ndalon tardurat e kanabisit që të futën zjedhin. Se ndalon do të, pse? Ta zëm ju e një familje e djathë që dijet, sepse sot i din gjithë kush është i majtë, kush është i djathë, kush është asjash. Vjetë tjetëri, sa vjetë i një shpi, 5 vetë, 5 vota djathëta, ja 500 euro, mjep, kartat, dhe s'ke për të shku për të votu, kash, nuk blej votën unë që diri të shkosh të votosh për mu, pa ma të blej që të mos shkosh të votosh. Kjo ka ndodhur. Si do e zhidhësh? Kjo ka ndodhur. Si do e zhidhësh? Kjo ka qenë mekanizmi që ka ndodhur, por për këtë pikërish për këtë e thash, pra, këta njerës që zhvillon këtë lojë aktiviteti nuk janë njerës anonim. Dhe nuk janë, dhe nuk është do antari Partisë Socialiste. Po si do e zhjithë një këtë fenomen. Po sepse goditet struktura njërzore që meret me këtë aktivitet. Që ti kujton që milionat e eurove i kanë përdorë çdo socialist, i kanë përgjepa çdo socialist që shkon ble vota? Jo. Po janë maksimumi 20 veta në gjithë Shqiprinë. Sa? 20 veta janë kokat e trafikën. 20 veta, ma 2 deputet, 20 deputet. Absolutisht. Do hiqen. Ja po i gjemë se kush janë. Ja po i gjemë se kush janë dhe po i heqem, dakor?
Po fëmijët e tyre, si do i pengosh për të bërë deputet? Ky është një fenomen i cili duket se po zhvillohet. Pra shumë nga këta njerëz, dhe kemi informacione të fatsakta, që shumë nga këta njerëz, të cilët i ka goditur ose i detyron procesi dekriminalizimit, të skualifikohen, po fusin familjarët e tyre. Prova që në Kavaj tentoi ish kryebashkiaku të fusë bashkëshorten e atij tipit ju të rreq. Kjo po ndodh në Lezhë, kjo po ndodh në Dibër. Ky personazhi që na ofroi atë pazar në Dibër ne, po fut një familjar të afërt vetin për listën e deputetëve. Dhe do bëhet deputet, çfarë do i bësh? Pra, edhe këtu një qeveri teknike dhe një kompromis historik apo politik në vend, gjen një mekanizëm edhe ligjor për të ndalur këto kontingjente. Cili është? Mund të thotë, mos keni shkushtetuar. Ato janë me ligjin e dekriminalizimit disa të drejta janë cenuar patjetër, por me një vullnet politik gjehet edhe pipamja dhe kornizat e legislative. Po ndalosh fëmijët ashtu i vjen që merr gjithë aparatin shtetëror që kemi sot, se do ndalosh fëmijët i shantarëve për ta ndalur. Megjithatë, shikoj, megjithatë problemi kryesor dhe realizimi kryesor që një qeveri teknike realizon është bllokimi i flukseve të paras, të cilat janë absolutisht me bazë kriminale dhe garantohen vetëm nga një mbulesë shtetërore. Unë ju thash që informacionet janë të plota, i ka opozita, i kanë agjensitë partnere, aleate, të shumë të rëndësishme. Kush blen, ku derën, edhe numrat e llogarive bankare dihen. Por nuk ka asnjë vullnet për t'i ndalur. Si do i ndalë? Po pra dakor, e ke informacionin. Jo, po dakor. Po kërkojmë ta. Si do e ndalosh? E ke informacionin, po si do e ndalosh? Po ndalon, pra sepse ato janë subjekti i krimit. Ajo është aktivitet kriminal. Edhe çfarë do bësh? Do i dalësh rrugë, do i thosh ndalo se je kriminal, do të fush burg? Absolut. Jo do t'i thosh, po do ta futesh në burg. Absolut. Prova. Atë janë. Po janë më provat, janë më provat, si janë provat? Po pi janë më provat, pse si kujtoni se iku Semir Dahiri? Për çfarë iku nga pozicioni i ministrit brendshëm? E hoqi për të organizuar zgjedhjet e Tiranës. Jo, për arritje të jashtëzakonshme policinë e shtetit. I kemi parë policë të vetë që kanë dalë kanë përcjell Semir Dahiri. Policë janë shumë të kënaqur me Semir Dahiri. E hoqi sepse agjencitë partnere serioze dhan ultimatum. Dhan prova të lidhjes së personalet të këtij individi me aktivitete të tilla kriminale. Pra informacioni dihet. Dhe Tirana është vuri në krye të zgjedhjeve të Tiranës. Meqense i paska se nëse i keni ju informacionet, i ka edhe kryeministri. Dhe kryeministri që e di që i herë u laku për këtë, nuk do e vendos prapë në krye të zgjedhjeve të Tiranës. Po prandaj po kërkojmë prapë, po prandaj po kërkojmë ndryrimin e këtij kryeministri, sepse nuk ndodhi vetëm me Samir Tahirin, po ndodhi edhe në Lezhë, njeriu që ta dorëheqën ai tipi nga Noka drejton fushatën e Partisë Socialiste. Në Kavaj, Roshi... Kësi të ikme nuk ai do të drejtoj prap fushatën, nuk e ndalon do t'i qeveri të mirë. Por ai le të drejtoj fushatën dhe ai është i, Edi Rama është i lirë, të marri gjithë kriminelët e Shqipërisë dhe t'i paraqes qytetarëve në lista. Dhe e çështje e tij politike. Problemi është që një njeri i tillë i papërgjeshëm nuk mund të ketë në dorë dhe administrimin e zgjedhjeve duke qenë kryeministër. Ne po i themi që ky individ nuk garanton proces të pastër politik, sepse do përdor këto kontingjente. Dhe këto kontingjente, duke patur sponsorin e tyre, kryeministrin e vendit që ka detyrën e administrimit të zgjedhjeve, zgjedhet edhe në erë. Në rast e Edi Rama, duke u dorëhequr si kryeministër, sekretari Partisë Socialiste, zgjedh që të shkojë para shqiptarëve me këta njerëz, le ta bëj, nuk është më problemi ynë. Problemi ynë është administrimi i zgjedhjeve. Ti fut futbollit aje? Jam në pjesën më të madhe. Gjermanët na kanë rrah gjithë jetën, vetëm i barazim kemi me ta, e di? Unë jam tifoz i gjermanëve. Je tifoz i gjermanëve? E të bëa qefi që na kanë rrafe? Me thënë drejtën, dileme madhe ka qenë, po. Gjithmonë kur ka luajt me Shqipërinë, por rezultati më i mirë është 4-3 kur na kanë rraf, po 4-3 në minutën 96 trajnera Stejtafizi. Unë kam qenë njerëzit që urojnë të mos përplasë Shqipëria me gjermanët, kam qenë i vogël. Po. Sepse isha tifoz i gjermanëve, sa që kisha shumë siklet shikoja se si rrifet Shqipëria. Po, më thonë. Po ja kemi marrë herë i barazim gjermanët. Një herë kështu. Një herë i barazim. Një herë në vërtet. Dhe problemi është, meqense kemi marrë vetëm një herë i barazim. Ndeshjen e fundit ishte ministri jashtë në Gjermani na bani llom. Tashti, ta them të vërtetën këtu, pozitat e gazetarit, jam kundër ministrit jashtëm Gjerman. Pse? Sepse bëri deklaratën për shtyp, pa u taku me liderin e opozitës. Si regull, një gazetar merr informacion nga dy krah, pastaj del në konkluzione. Kurse ai ministri e bëri edhe më keq se gazetarët, nuk mori takim, bëri deklaratën, pastaj bëri takimin. Apo kam gabim? Nëse vjeri Gjerman tjetër, nëse vjen, apo na rrahin pra në Gjerman? Me që e lidhe me... Si na ka rrah historikisht? Me që e lidhe me futbolin, në ditë bëra një status, po... Se të nesëm e në rrahë dhe Bayerni. Dhe... Sa do zishte që mirë Bayerni që...
Lau hakun e Finisë. Por shtak si rad ne çadrës jemi edhe me Bayernin, që na rifet të Bayernit. Bravo. Tash ti nëse kena ndeshje tjetër me Gjermanin. Folur seriozisht, deklarata e ministrit jashtëm të Gjermanisë ishte një deklaratë që unë nuk bëj pjesë e njerëzve që përpiqen ta fshehë, që sigurisht na erdhi opozitës, erdhi hidhët. Sepse në mënyrë të qartë ishte një deklaratë që mbante një pozicion të anshëm. Ka disa arsye pse, ose mund të jem pse, mund të jetë në një mos informim dhe kjo është përgjegjësi mbase edhe jonë. Jo mbase, po totalisht. Jo, totalisht jo. Pse? Sepse jo, totalisht jo, sepse ministri jashtëm informohet nga kanale diplomatike. Nuk informohet nga... Shumë interesante kja. Presim nga ministri jashtëm që të në lavdrojnë e të shaj vetën. Jo. Kush shanë shanë vetin, as kesnikun, as ispetin. Ne, me thënë drejtën, e diku ishte problemi, ishte e qartë që ndrimi i çdo vendi perëndimor në raport me bojkotin, me kërcënimin e zgjedhjeve, do të ishte ai që u deklarua. As nuk ka asnjë partner në perëndimor që thotë mos shkon zgjedhje, sepse është e pakonceptueshme kjo situatë e tillë. Por, çudia, dhe këtë po e them në titull personal, çudia ishte që si ka mundësi që të mos të përmendet faktori dhe atë javë kishte rastisë që një kap një 400-500 ton kanabis në gjithë Shqipërinë, si ka mundësi që një problematikë e tillë mos përmendet. Kjo ishte pjesa e cilën themi çështje informimi, mos ma kujto kanabisin, ose anashkallimi i informacionit. Se direkt i ngel hatri edhe bëhet xheloze jonxha. Jonxha thot nuk jam ti pas prodhim sa kanabisi. Edhe jonxha. Edhe kjo është vërtet. Kështu që kjo ishte pjesa e një. Megjithatë, unë dua të them që patjetër qendrimi i qeverisë gjermane dhe qeveria gjermane është një aleate, është një ndër vendet më mikë të Shqipërisë, një ndër aleatet më mikë të Partisë Demokratike. Patjetër, kjo do të thotë që ne duhet të shtojmë në rast se ka mos komunikime apo mos informime, duhet të shtojmë përgjegjësinë tonë për të informuar më mirë, për të diskutuar. Pra ngjelim komsomolas si puna e Ervelisë, që ditë komunikoj me ti. Si kemi traditë? Është çështje traditë, është traditë, nuk gënjem dot. Ne atje për nesër si do lulin mbrojtje apo në sulm? Domethënë se ndeshja e nesër. Si keni vendosur me lulin, në sulm apo në mbrojtje? Nesër jemi të pozicionuar fort në mesfush, në pozicionin ton, sepse jemi një pozicion me të cilën për 27 vjetësh na e ka thënë çdo ministër gjerman, italian, zyrtar amerikan, kushdo që ka shkel Shqipëri, 27 vjetë nga ka thënë, thelbi i demokracisë, thelbi i Evropës janë zgjedhjet e lira të ndeshme. Dhe ne absolutisht po qëndrojmë në pozicionin me sfur, sulë me mëjtë, ku të dushve e ti? Po që fëse thonë gjerman, hymë nga garant, hajde hynin zgjedhje? Nuk e di nëse mund të japim. Do ja pranuar i garantin gjerman, nuk e di nëse mund të japim. Gjerman kanë dalë të mirë, rezistojnë. Në përgjithësi ku japin garanci gjermanët, malli është i sigurt, por nuk i di në rast se mund ta japin këtë garanci. Kështu që nuk duhet paraqyen, duhet shohim. Ne jemi pavarësisht qendrimit të ministrit jashtëm gjerman, qeveria gjermane, kancelaria Merkel është një mikë e Partisë Demokratike, janë aleatët tan, miq të afërt, bashkëpunojmë me to. Kemi bashkëpunuar programin politik të Partisë Demokratike, kemi bashkëpunuar në shumë fusha. Ky është një qendrim i cili ka nevojë të sqarohet. Në gjykimin ton ishte një qendrim i anshëm. Për situatën që jemi nuk ndihmon në zbutjen e klimës, sepse si thua më njëherë pasi u bë kjo deklaratë, filluan u trimëruan ministra dhe kryeministri e këta, por nuk ka rëndësi. Ne kemi mirëkuptimin dhe durimin për të vazhduar edhe më me intensitet komunikimin dhe bashkëpunimin me qeverinë gjermane, por dhe me partinë e kancelarisë Merkel. Aja dhe pyetje tjetër. Në përgjithësi a jep martesat me shkusi apo me dashuri? Vetëm me dashuri. Vetëm me dashuri. Vetëm me dashuri. Po më vonë nëse jeni për martesat me dashuri, në këtë rast nëse kush ju ia bëni shkusin. Po prandaj do të jetë me dashuri. Unë nuk hyte e keni me shkus nëse, nëse është me shkus. Unë nuk hyte njerëzit që besojnë të shkuset. Kështu që them. Dhe nëse nëse nuk ka dashuri, shkusin Majlinda? A nuk e di ti? Nuk e di. Majlinda Prego është deputete e partisë tuaj. Është deputete. Po e njoh, për ta njohur po. Nuk e di nëse merret me shkusin. Fal shkusi që të vi ndërmjet ky burri, kush e ka bë? Un nuk e di, kam përshtypje ana fare. Si do më maj shkesin ilegal. Emri në shkusin. Kam përshtypje janë ofruar. Se shkusi ti takojeni pa kput. Kam përshtypje janë ofruar vet.
Gjerman. Dhe kanë komunikuar në mjetë kanaleve, lidur me kryetarin e Partisë Gjermanike. Nuk e di nëse zonja Bregu ka ndonjë dorë në këtë, në gjedhjen e shkezve. Nuk e di këtë, këtë informacion... Ta puna është ku i bja dhe këpuc, ku i takojnë se... Si e keni ju në Tiranë? Po, me këpuc. Me këpuc, edhe ti e... Po, ndodhi këpucët i merë vetëm Gjermani, lanë nuk i merë njëri tjetër. Si merë njëri tjetër? Nuk ndodhi martesa, do thotë që duhet linda shuria për të bëtë martesa. Po, martesa... Unë nuk jam të njerëzit që bëj... Që besoj të shkeset, unë besoj të lindje dashuris. Dhe ti me nënë se nuk ka shanse për shemull që me spëndes dhe pësës të lindë dhe i herë dashuri janë Shqipëri, o ju po ju martunen vetëm e shkusi se me dashni nuk ka shanse. Ne s'po du më martu, ne po duam që të gjithë bashkë... Me baj dasim për këte vend. Një të gjithë bashkë të frasim një moment arsye dhe të kuptojmë që ajo që përkërëm ne nuk është për partinë demokratike. Është për të garantuar... Dhe pora d'akord, në fund do filloj Napoleoni. Mas 27 vjetësh, të gëmdojë Napoleoni... A fund do akëllë Napoleoni, po e shpejt. Të gëmdojë edhe Napoleoni, po doni, por Shqipëria të shohë një fest, festën e të pakten mos cënimit asaj është thelbi i kësa që kemi dashë për 27 vjetësh, si Evropa. Vota lirë, zjedhet lira dhe të zvjedhem njërë tjetër. Po, dhe po arrit kjo martes edhe këtë radhë dhejën me shkusi. Dashnia nuk ka shansë. Po varit e meritojnë këpucët, po. E meritojnë këpucët. Qojmë, kemi ditë për të parë. Do që në roli gjatë në qatër, apo varit nga nesër? Deri sa të plëcojnë kërkesat e Partisë Demokratike, që janë dhe të opozitës bashkuar, për zgjedhjet lirë të ndryshme në mjet një qeverie të teknike, konsensusit, besimit, mirëbesimit, si përdojnë. Nëse PPE-ja, Partitë Popullore Europiane, ju kërkojnë dhe ju vënë kusht, dilni. Në të kundërt, do ju nxjerrim nga PPE-ja. Askush nuk vë do të kundërt. Nëse, po marrim një nëse. Ndodh. Sepse politika është ajo arti i të mundurës. Gjithçka mund të ndodhë. Nëse, ndodh që nesër ju thonë. O dilni nga qadra ose ju nxjerrim nga PPE-ja. Çfarë do bëni? Ne vazhdojmë, do vazhdojmë të ndjekim ëndrrën evropiane që e kemi thirrur 110. Do të nxjerrim jashtë. Jo, por ky është problemi pra në rast se nga Evropa nuk mund të ketë, pra ne po flasim me një supozim. Nuk mund të vinë mesazhe nga Evropa ku të rënohet ai leksion që kanë dhënë evropianët këtu prej 27 vjetësh, që thelbi një shoqërie demokratike janë zgjedhjet e lira të ndershme. Dhe vetmja rrugë për të shkuar në Evropë është përmes një demokracie bazuar në zgjedhje të lira të ndershme. Ne po kërkojmë vetëm zgjedhje të lira të ndershme. Asgjë tjetër. Okay, kush është më simpatik, Lulbasha apo Edi Rama? Kamë pyet më këtë? Po. Këtë pyet Romana Vlahutinin, e? Po, mbase mund ta jepte një opinion më mirë se unë. Se Romana sot ishte në Apoloni me kriministin, ajo e ka bërë zgjedhjen e saj. Po unë për Bashën edhe Ramën mund bëj gjykime politike dhe miqësore për marrëdhënien që kam me Zotin Basha. Kurse këto gusto do shështje... E ka rënduar pak sa fjalori në Basha. Sikur ka fillu të dalë nga vetja. Po si mbas vendit bëhet kuvendi. Nuk mund t'i thush qeveri i Leshit. Pse kanë një peleshi brenda në qeveri, nuk mund t'i thush gjithë qeverisë Leshi. Po i paktën e ka emrin. Një kanë peleshi, nuk ka gjithë qeveria Zoti Basha. Jo, këtu kam përshtypjen ka opinione ndryshme. Njëri ka emrin peleshi, por peleshi janë kryesë të gjithëve. Au, zoja zotri. Ju falenderojm që ishit me ne deri këto momente. Falenderojm Kreshnik Çollakun. Faleminderit. Ju uroj një zgjidhje popullit, cila të bëhet, cila është më e mira për popullin shqiptar. Nuk e dim akoma cila është më e mirë. Shpresojmë të më të mirën. Falenderojmë sponsorin ton Upcom që bën të mundur realizimin e shkruaj në Apple. Faleminderit që ishit tek këto momente me ne sonte. Natën e mirë dhe mirupafshim. Të një tjetër. Natën e mirë.